Kjo presidencë shqiptare e Këshillit Sigurimit vjen në një moment vërtet vështirë, kur bota përballet me një sër krizash dhe konflikte shumë serioze, që nga Ukraina e deri te kriza e pasigurisë së ushqimit si pasojë e luftës në Ukrainë dhe politikave që po ndjek Rusia, që nga Jemeni, Sudani e Lindja e Mesme në tërsi, janë dy momente të rëndësishme të kësaj presidence, dy aktivitetet shënjuese të presidencës sonë, të cilat dua t'i ndaj sot me ju. Spari është një nisëm tejet e rëndësishme dhe inovative për të cilën kemi thuajse 2 vjet që punojmë dhe që e kemi përfshirë në agendën e Këshillit për muajin shtator. Bëhet fjalë për një përpjekje ambicioze dhe shumë sfiduese për të garantuar shpërndarjen e shpejtë dhe efektive të ndihmave humanitare kudo në botë në kohë krizash, qoftë në situata lufte, qoftë në situata katastrofash natyrore. Aktiviteti tjetër shënjues i presidencës sonë natyrisht do t'i kushtohet agresionit të paligjshëm rus kundër Ukrainës. Kjo është një nga çështjet me cilat ne kemi punuar më shumë si bashkëpunëmbajtës bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një çështje e cila realisht ka shënjuar mandatin ton dhe ka bërë që Shqipëria të fitojë respektin dhe admirimin e partnerëve dhe aliatëve për seriozitetin, për profesionalizmin dhe guximin me cilin ka punuar për të mbështetur ligjin ndërkombëtar, kartën e OKB-s, Ukrainën dhe për të dënuar Rusinë. Në këtë kontekst, ne do të organizojmë një debat të hapur të nivelit të lartë në Këshillin e Sigurimit, i cili do të fokusohet në pasojat e agresionit të paligjshëm rus kundër Ukrainës, për paqen dhe sigurinë në botë, si dhe në përpjekjet e përbashkëta për të forcuar dhe konsoliduar multilateralizmin dhe respektin për ligjin ndërkombëtar.